Ladies and gentlemen, good afternoon. I think we can start. I will just maybe first of all start with some instructions regarding the translation services, also for our participants joining online. For the Albanian translation, please choose channel number 3. For English translation, channel number 4. Serbian translation, channel number 5. And Turkish, channel number 6. Good afternoon and welcome again. Welcome you at the joint conference organized by the OSCE mission and the European Union Special Representative in Kosovo on improving access to social housing and economic empowerment initiatives for survivors of gender-based violence. We are honored with the presence of the President Vjosa Osmani and the Prime Minister Albin Kurti. Thank you for being here today with us. I would also like to thank our distinguished panelists for agreeing to participate in today's event, as well as the participants joining us online. Before we start, I want to draw your attention to a few technical issues. Due to the pandemic situation, we would like to ask everyone staying in the conference room to wear a mask and take it off only when speaking. Moreover, we would appreciate if all mobile phones are put on silent mode. Regarding our participants joining online, we encourage you to send any questions you may have to our gender advisor, Ms. Biljana Nostowska, in the Zoom chat box. They will be later passed to the moderators after the panel discussion is over. There will be no option to ask questions directly. Please make sure that your microphone is on mute. We would also like to remind you that the conference is live streamed and can be followed on the OSCE mission in Kosovo and the European Union Special Representative in Kosovo social media. The lack of economic empowerment initiatives and restrained access to social housing are frequently the reasons why the victim does not report the case of abuse in the first place. These are also the reasons why it is so difficult for the survivors to escape the cycle of violence. Now I would like to invite you to watch a short animation that we have prepared for you. After it, my colleague Reyes from the European Union Special Representative Office in Kosovo will facilitate the opening remarks. I invite you to watch the animation. Thank you. This is Vera, a survivor of domestic violence. Vera has knocked on all the right doors and followed all the right steps to escape. She reported the abuse to the police, received support from health and social institutions. She requested legal assistance from the Victim Advocate Office and filed a protection order. She found protection in a shelter for victims of domestic violence. She is safe now. But for how long? Vera cannot stay in the shelter for the rest of her life. So where does she go next? Without income and housing, Vera's only option is to return to the perpetrator and the same violent and life-threatening environment. She will be a victim again. This time, she might not survive. Thanks, everybody. Thank you to all the distinguished guests today. I want to add also to the Prime Minister, the President and the Prime Minister, our other guests, Ambassador Davenport and Ambassador Sunjog, and the Minister Hadju, and I would like to also add Deputy Prime Minister Hadju, Deputy Prime Minister Redzepi, and the Mayor of Pristina and the Mayor of Jakova that are here today with us. Thanks a lot. Without further ado, I'll give the word to Madam President of Kosovo, Vjosa Osmani.
Faleminderit, thank you, i nderuar zoti kryeministër Kurti, i nderuar ambasador Davenport, ambasador Sunjak, zonja zëvendës kryeministre Regjepi, zonja ministre Haxhiu, të nderuar kryetar komunash, zëvendës ministre dhe të gjithë ju të pranishëm, përfshirë të gjithë ata të pranishëm që po na ndjekin online në këtë diskutim ku flasim për një temë jashtëzakonisht të rëndësishme për jetën e qytetarëve tonë, veçanti për gratë dhe vajzat tona. Realiteti është ky. Siguria e grave nuk është e garantuar as brenda mureve të shtëpisë së tyre. Ky fakt është konfirmuar edhe më tutje këto 2 vite të fundit, kur bota po përballet me pandemin dhe kur dhuna mbi baza gjinore ka marrë hov. Tashmë dihet se në nivel global numri i viktimave të dhunës mbi bazë gjinore i ka rritur majat. Prandaj me të drejtë po i referohen si një pandemi nënhije. Por ne nuk mund e nuk duhet kurrësi të heshtim e as të vëzhgojmë kundrejt një situate të tillë. Jo vetëm reagim, por kemi nevojë për veprim të përbashkët pa dallim kundrejt kësaj të keqeje globale. Sepse heshtja dhe mosveprimi kundrejt një fenomeni të tillë na bën bashkëpunëtor në këtë padrejtësi. Në këtë angazhim asnjëherë nuk mjaftojnë fjalët. Pra në këtë drejtim duhet të veprojmë konkretisht. Kemi nevojë për ndjekje të protokolleve strikte të shpëtimit, rehabilitimit dhe fuqizimit ekonomik të mbijetuarave të dhunës mbi baza gjinore. Shoqëria jonë ka dëshmuar shumë herë përgjatë historisë se ditit e i kalojnë ndasit dhe të gjej forcë së përballet me të keqen. Prandaj sot karshi këtij fenomeni nuk duhet të jemi vëzhgues e vetëm raportues, por përfundimisht edhe parandalues. Një shoqëri do të jetë e sigurt vetëm atëherë kur gratë do të ndihen të sigurta në punë, në rrugë dhe në shtëpitë e tyre. Këtë siguri duhet t'ua ofrojmë e t'ua garantojmë ne, institucionet e vendit. Mirë po raportimi e adresimi i dhunës nuk mund të kufizohet vetëm në aspektin formal e ligjor. Ne duhet të bëjmë më shumë e të kuptojmë më shumë përmes analizimit të shkaqeve të vërteta dhe kuptimit të barrës së pasojave. Ofrimi shërbimeve mbështetëse për të mbijetuarat është më e pakta që mund të bëjmë si shoqëri. Është shkalla e parë e reagimit, është detyrim ligjor, por mbi të gjitha është detyrim njerëzor. E hapi kyç drejt garantimit të sigurisë, është garantimi i sigurisë së një jete të jetuar me dinjitet, barazia dhe mundësitë e barabarta. Andaj përveç kujdesit emergjent të shëndetit fizik dhe mendor, akomodimit të sigurt, këshillimit psikosocial, shëndetësor dhe ligjor, strehimit dhe punësimit qëndrueshëm është kritik për fuqizimin e tyre afatgjat. Nuk ka mbrojtje më të mirë për të mbijetuarat nga dhuna me bazë gjinore, sësa pavarësia financiare e tyre. Këtë objektiv duhet ta kemi synim të çdoditshëm. Kjo jo vetëm se do i ndihmonte gratë dhe vajzat personalisht, por edhe shoqërinë tonë kolektivisht. Pionerja e feminizmit, shkrimtarja Virginia Woolf, afro një shekull më parë thoshte se një grua që shkruan letërsi duhet të ketë para dhe një dhomë të vetën, piknisje këto të barazisë gjinore. E letra dhe dhoma e saj e asaj kohe janë edukimi, pavarësimi e fuqizimi ekonomik i ditëve tona. Të nderuar pjesëmarrës, raporti i policisë së Kosovës shpërfaq rritje të dhunës mbi bazë gjinore në vendin tonë. Në vitin 2020 ishin regjistruar 2069 raste të dhunës, teksa në vitin që lan pas 2456 raste. Kjo rritje duhet ta mbajë zgjuar ndërgjegjen dhe aktivizmin ton kundrejt dhunës mbi bazë gjinore, nga se nga këto raste të vitit 2021 në 1986 raste viktima janë gratë e vajzat, 3986 raste viktima janë gratë e vajzat, teksa 500 djemt e burrat. Statistikat aktuale paraqesin një fotografi jo të këndshme, por se ne nuk duhet të mbesim vetëm peng të numrave, siç nuk duhet të ndalemi që të bëjmë përpjekje që këta numra të zvoglojmë çdo ditë më shumë. Më gëzon fakti që qeveria ka miratuar strategjinë kombëtare për mbrojtje nga dhuna në familje dhe dhunën ndaj grave për vitet 2022-2025, një dokument jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe një ndër përkushtimet tona kryesore për veprim konkret në këtë drejtim, si dhe po ashtu planin e veprimit që ka ardhur bashkë me këtë strategji. Përderisa për disa mund të shihet vetëm si një dokument shtesë.
Fakti që aprovimi i saj u prioritizua dhe u realizua brenda periudhës së zotuar, e po ashtu duke e bërë Konventën e Stambollit si dokument udhërrëfyes, më bën të besoj dhe realisht dua të besoj që angazhimi në këtë drejtim do të trajtohet me prioritet e urgjencë ashtu siç e meriton. Për të ndaluar këtë epidemi të dhunës, ashtu siç jemi zotuar edhe në samitin për demokraci të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, do të angazhohemi që të rriten dënimet minimale për dhunuesit, duke i barazvlerësuar ato me akte terrori, sepse dhuna në familje është terror. Por, për dallim prej akteve të tjera, është terror të cilin viktima e përjeton në vazhdimsi, çdo ditë të jetës së saj. Përfundimisht, kjo përpjekje duhet të shoqërohet edhe me përmirësimin e infrastrukturës përcjellëse për banim social dhe fuqizim ekonomik të mbijetuarave nga dhuna mbi baza gjinore. Aktualisht në tërë Kosovën ekzistojnë vetëm 8 strehimore të grave, të drejtuara nga organizata jo qeveritare. Garantimi i qëndrueshmërisë financiare e buxhetore për strehimoret mbetet një prej problemeve më serioze të trashëguara, por padyshim një obligim që të gjithë do ta trajtojmë me prioritet dhe do ta zgjedhim së shpejti. Prandaj, bashkërisht duke përfshirë edhe diskutimin në këto tryeza, duhet ta gjejmë modelin e financimit këtyre strehimoreve si një parakusht për trajtim të dinjitetshëm të mbijetuarave të dhunës mbi baza gjinore. Strehimore të tilla japin një kontribut gjithëpërfshirës dhe të rëndësishëm në riintegrimin e viktimave të dhunës në jetë. Përveç akomodimit dhe strehimit, të mbijetuarat marrin edhe shërbime psikosociale apo shëndetësore. Por mbi të gjitha, ato gjejnë një kulm larg kulmit të shtëpisë nën të cilin përfundimisht duhet të ndjehen të sigurta. Nuk duhet të lejojmë viktimizim të dy fish të mbijetuarave të dhunës mbi bazë gjinore, prandaj strehimi dhe trajtimi tyre i dinjitetshëm e afatgjat nuk përbën fundin e angazhimit për to. Duhet të lëvizim çdo gur që secila nga këto të mbijetuara të aftësohen për të gjeneruar mjete për vetmbajtje, si dhe duhet të mbështeten e fuqizohen përpjekjet dhe ambicjet e tyre për pavarësi e stabilitet financiar. Do ta përmbushim këtë obligim ton shtetëror, kurse cila nga to, pikrisht se cila, pa lënë asnjërin mbrapa, do ta kenë një burim të sigurt të ardhurash si një garancë për stabilitetin e tyre jetësor, larg dhunës dhe të mbrojtura nga dhuna, dhe një përgatitje aftësim të nevojshëm për të garantuar qëndrueshmërinë e kësaj pavarësie, ku ato po ashtu do t'i kontribuojnë shoqërisë sonë. Ky fuqizim ekonomik nënkupton edhe sigurinë e tyre, por edhe shmangjen e çfarëdo mundësie për riabuzim. Duhet ta kuptojmë përfundimisht se fuqizimi i grave dhe barazia gjinore kontribuojnë në një performancë ekonomike më të mirë e të gjithëmbashme të shoqërisë dhe të shtetit tonë, dhe na mundson përmbushjen e qëllimit për një shoqëri gjithëpërfshirëse dhe të begatshme. Synimi ynë është që të kemi një shoqëri humane, të drejtë e ligjore, ku gra për krah burrave kontribuojnë për një Kosovë më të mirë. Pra sa më pak viktima të dhunës mbi baza gjinore, më shumë stabilitet shtetëror, shoqëri më e përparuar e më e sigurt, mjedis më i përshtatshëm për zhvillim ekonomik, e mirëqenie më e lartë dhe e gjithëmbarshme shoqërore. Për fund dua të them se përderisa qasja dhe krijimi i mundësive për qasje në banime sociale është një hap i duhur e i nevojshëm për të kontribuar në adresim të këtij fenomeni, është angazhim kolektiv e shoqëror për garantimin e sigurisë në shtëpi për secilën vajzë e grua, që na mundson zgjidhja afatgjat dhe shërben si preventiv karshi këtij problemi. Rruga përpara është e gjatë, por vullneti e vendosmëria jonë për të mbrojtur çdo jetë e për të ngritur vetdijen në çdo shtresë të shoqërisë është i palëkundur. Ju faleminderit. Thank you very much, Madam President. It's really reassuring hearing you talking in several occasions during your speech about how this is a collective effort and how the society cannot afford to leave the women and that the shelter is the last possibility. Thanks a lot, and I give the word now to Prime Minister Albin Kurti. Shkëlqësia juaj, Presidente e Republikës së Kosovës, zonja Vjosa Osmani, i nderuari ambasador Michael Davenport, shefi misionit OSBE-s në Kosovë, i nderuari ambasador Tomas Shunjog,
shefi zyrës së Bashkimit Evropian dhe përfaqësuesi posaçëm i BE-s në Kosovë, e nderuara zëvendës kryeministre e Qeverisë së Republikës Kosovës, zonja Emilia Rexhepi, e nderuara ministre e Drejtësisë, zonja Albulena Xhiu, e nderuara zëvendës ministre e Drejtësisë dhe koordinatore nacionale kundër dhunës në familje, zonja Nita Shala, e nderuara kryeshefe e Agjencisë për Barazi Gjinore, zonja Edi Gusia, i nderuar kryetari i komunës së Gjakovës, zotëri Ardian Gjini, i nderuar i kryetari i komunës Prishtinës, zotëri Përparim Rama, të nderuara aktiviste, mbrojtëse të drejtave të grave, të nderuar përfaqësues të organizatave partnere, të nderuara zonja dhe zotëri, të nderuar të pranishëm dhe të gjithë ju që jeni bashkë me neve në mënyrë virtuale. Një shoqëri ku të gjithë janë të sigurt dhe të barabartë, jetojnë pa frikën apo kërcënimin e dhunës në familje dhe dhunës ndaj grave, ku qëllim është të parandalohet dhe të mos tolerohet dhuna, të mbrohet, reintegrohet dhe fuqizohet viktima, si dhe të vendoset kryerësi para përgjegjësisë. Ky është vizioni në themel të strategjisë kombëtare për mbrojtje nga dhuna në familje dhe dhuna ndaj grave, që do të drejtoj punën tonë të përbashkët nga viti 2022 deri në vitin 2026. Javën e kaluar në mbledhjen e qeverisë e miratuam strategjinë kombëtare dhe planin e veprimit. Ky përbën një hap thelbësor përpara drejt parandalimit dhe adresimit të drejtë të fenomenit të dhunës në familje, dhunës ndaj grave dhe dhunës në baza gjinore. Kjo strategji është një nga nismat për realizimin e vizionit të qeverisë sonë, që asnjë grua të mos jetoj me frikën e dhunës, e që çdo vajzë të rritet duke e ditur se është e sigurt. Fuqizimi ekonomik i grave e pavarësimi financiar mbeten çështje të papërfunduara te ne dhe fatkeqësisht çdo kund. Asnjë vend në botë ende nuk ka arritur barazinë gjinore dhe gratë vazhdojnë të kenë më shumë gjasa se sa burrat që të jetojnë në varfëri e të jenë të varura financiarisht. Prandaj prania e pabarazive të thella dhe përjashtimi socioekonomik strukturor po na dërgon deri te mohimi i së drejtës për siguri, mirëqenie e jo rrallëherë edhe te mohimi i të drejtës për jetë të grave e vajzave tona. Me programin e Kosovës për barazi gjinore 2020-2024, të miratuar gjatë mandatit të kaluar, objektiv të parë strategjik kemi krijimin e mundësive të barabarta për gratë dhe burrat, që gratë të kontribuojnë, por edhe të përfitojnë nga zhvillimi ekonomik, që të rrisin përfshirjen, por edhe pjesëmarrjen aktive të tyre. Për qeverinë tonë, të drejtat e njerëzit janë më tepër se sa liritë të garantuara, e të drejtat në vetvete nuk janë të mjaftueshme nëse ekonomia nuk ofron mundësi për të gjithë, sikurse e drejta për banim e punësim për të cilat po flasim sot. Në programin tonë qeverisës, 2 nga qëllimet që i kemi vënë vetes për çështjet që po i trajtojmë sot janë parandalimi dhe adresimi i dhunës në familje dhe në baza gjinore, si dhe banimi social e i përballueshëm. Javën e kaluar na u prezantua studimi fizibilitetit për programin e banimit social në Kosovë, një program banimi që i përgjigjet nevojave të qytetarëve tonë. Për të ngritur mirëqenien dhe për barazi, banimi social është infrastrukturë kritike, funksioni se cilës shkon përtej strehimit dhe sigurimit të banimit të përballueshëm. Në këtë kontekst do të sigurojmë qasje progresiste, duke mos lënë prapa askënd, duke mos lënë askënd jashtë, do të sigurojmë banim të dinjitetshëm për të gjithë. Për viktimat e dhunës në familje, do të zhvillojmë planin e banimit social 3 vjeçar për vitet 2022-2024, me Ministrinë e Administrimit Pushtetit Lokal si institucioni udhëheqës dhe komunat si mbështetës. Me Agjencinë për Barazi Gjinore, po punojmë në zgjerimin dhe zhvillimin e masave aktive të punësimit për t'ju përshtatur nevojave dhe kërkesave të grave. Po punojmë për realizimin e së drejtës në pronë dhe trashëgimi, uljen e punësimit jo formal dhe përmirësimin e kushteve në vendin e punës për gratë dhe vajzat.
për të mbështetur fuqizimin ekonomik të grave dhe rritjen e punësimit, me pakon e ringjalljes ekonomike, kemi zbatuar masa aktive për punësimin e grave, nga të cilat kanë përfituar mbi 3.000 gra dhe vajza. Ndërsa kemi zbatuar edhe masat e tjera mbështetëse për gratë, si ajo për lehonët, nga të cilat do të vazhdojnë të përfitojnë mbi 6.000 nëna të reja. Përmes bashkëpunimit me sektorin publik dhe privat do të ofrojmë mundësi për punësim të mbjetuarve të dhunës në familje dhe dhunës ndaj grave. Do të krijojmë fondin për grante për punësim të viktimave të dhunës në familje, si dhe fondin për grante për vetë punësim të viktimave për 3 vite të ardhshme. Është detyra jona që në një të ardhme të afërt të krijojmë mundësi për çdo grua dhe vajzë që ka nevojë, që të ketë qasje në shtëpi të sigurt me cilësi të mirë, me kushte për jetë të dinjitetshme, zhvillim personal e profesional. Edukimi dhe formimi cilësor janë parakusht për ndryshimin e normave diskriminuese dhe zvoglimin e hendeqeve të pabarazive shoqërore. Prandaj kemi mundësuar arsimin e lartë publik pa pagesë. Në këtë vit akademik kemi 1.000 vajza që i kemi mbështetur me bursa për studime në shkenca teknike e natyrore. Pjesëmarrja e barabartë në arsim nxit vajzat dhe djemtë të angazhohen në ndërtimin e së ardhmes dhe formson gjenerata që respektojnë njëri tjetrin pa dallim. Promovimi, respektimi dhe garantimi i të drejtave të grave dhe vajzave dhe barazia gjinore janë në qendër të punës sonë për çdo ditë e në çdo vendim. Ju falemnderit për ftesën dhe diskutimin e sotëm për këtë temë tejet të ndjeshme e tejet të rëndësishme. Ju falemnderit për gjithë punën që keni bërë dhe punët që do t'i bëjmë së bashku. Thank you very much, Prime Minister Kurti. It is really good to hear you talking about the strategy that some of us had under the leadership of Deputy Minister Nita Shala. We have contributed, and I think, as you said, it should be the guide for the next 4 years, and together with the housing policies that you have in mind, I think everything should be better. Thanks a lot. Ambassador Michael Davenport, you have the word. Madam President, Prime Minister, Deputy Prime Minister Rajepi, Minister Haju and Deputy Minister Shala, Ambassador Mayors Rama and Jeannie, and ladies and gentlemen, both here in this room, but also a larger number who have joined us today online. I'd like to extend a very warm thank you to all representatives of Kosovo institutions and service providers who have joined us for what I think is a very important conference on improving the access to social housing and achieving economic empowerment for survivors of gender-based violence. Thank you also to representatives and counterparts from international organizations, civil society and the media who are with us today, as well as, of course, representatives of embassies and liaison offices in Kosovo. And also thank you to my OSCE team and our EU colleagues. It's a pleasure to be organizing this together with EU colleagues. And I have to say that a number of times over the last few days, colleagues have come to me to say, can we really do this? Because of COVID, it was getting to look even more difficult than it did at the start. But I think that doing it is important, and overcoming those obstacles is so important, because this is such a vital issue, and we need to work together to raise awareness of the challenge ahead. But above all, thank you to Madam President, Prime Minister Kurti and Minister Haju for finding time and devoting time to this conference today.
sending thereby, I think, a very powerful signal of their common determination to address the issues which will be discussed. And I have to say I have been extremely struck by your joint determination together to address this issue and the vision that you have expressed both publicly and in private. It's clear that tackling gender-based violence and domestic violence effectively does indeed require new legislation, and the OSCE is supporting efforts by government and the Assembly in that regard within the newly adopted strategy and action plan, on which congratulations go, especially to the National Coordinator. It also requires a commitment by government, local municipalities and the judiciary to take the necessary action to break the cycle of violence once and for all. The cycle of violence from which women are suffering on a daily basis. In 2021, there were 2,456 domestic violence cases reported and 2,486 victims. Regrettably, as we've heard, the pandemic has seen a surge in violence against women and girls, with higher rates of economic violence and controlling behaviours towards victims of violence, and women being subjected to more violence and then isolation and the exclusion which follows. Of course, this is not purely a phenomenon here. As Madam President said, it is regrettably an international phenomenon. But according to an OSCE survey on the well-being and safety of women in Kosovo, carried out before the pandemic, 40% of women said they suffered from controlling behaviours, and 12% said they were experiencing economic violence. Violence against women is the highest manifestation of gender inequality. If I may, I would like to share with you something which one woman told us who participated in the OSCE survey that I mentioned. She told us the following: even if a woman does not want to suffer anymore, where can she go? She has no job, she has to move in with her parents, women do not own any property, they have to endure everything. If women had finances and a house, they would not have to put up with it. Economic dependence and controlling behaviour over women often make victims of abuse hold back from reporting what they suffer and then leaving that violent relationship. Even if a victim does report the abuse, the lack of economic empowerment can force her to return to the perpetrator and remain in that cycle. The low rate of ownership of property among women and the lack of access to inheritance are additional factors which do, unfortunately, exacerbate this problem. As the OSCE mission in Kosovo, we recognise that women's participation in the economic sphere can contribute massively towards economic recovery, sustainable growth, and the creation of more coherent, cohesive societies. And economic empowerment of women also contributes to the elimination of various forms of gender discrimination, including gender-based violence against women and girls. But affordable accommodation and access to economic incentives, including vocational training and employment opportunities, to fulfill the needs of the victim and her children are fundamental for the survivor to leave a violent relationship behind and live a life free of violence. Supporting the reintegration of women survivors into society by providing affordable housing while simultaneously addressing their economic, property and inheritance rights should be the practical steps which we should be taking to empower women to leave abusive relationships and at times to save their own lives and the lives of their family and their children. I believe the empowerment of victims of gender-based violence is really a duty for all of us, and it requires effective interagency cooperation,
whole of society response, including government and local level institutions, judiciary, prosecution, social services, training and vocational centres, civil society, business associations, and the non-governmental sector. We will, as the OSCE mission, do what we can by providing advice, support and resources to all the relevant stakeholders, and especially to decision makers and service providers, to victims and survivors of violence against women and domestic violence. And the mission will continue supporting the government in addressing the prevention of violence against women and domestic violence, since, amongst other things, this phenomenon does bring enormous economic cost to society. Because violence against women has a negative impact and holds women back from participating fully in education, training, employment, and public life, and it undermines efforts to reduce poverty. It contributes to lost employment and productivity, and it drains resources from social services as well. Also, the justice system, healthcare, and employers are negatively impacted. I really would like to commend the Ministry of Justice and the Committee for Human Rights, Gender Equality, Missing Persons and Petitions in the Assembly of Kosovo for their engagement in drafting the new strategy on protection against domestic violence and violence against women, but also the work on the new draft law on the prevention and protection from domestic violence, violence against women and gender-based violence. And of course, I applaud the initiative in 2020 to incorporate the Istanbul Convention into Kosovo law. This new legal framework, once established underneath the new strategy, should demonstrate that real determination among decision makers in Kosovo to tackle this violence, to tackle this scourge more effectively. We must ensure that reintegration of the victims finds its due place in all relevant legal and policy acts, coupled with adequate financial resources. Finally, I would like to take this opportunity to thank our partners from the European Union for their cooperation and collaboration in organising this joint event, and we look forward to working on this issue among many others in the future. So I wish you a fruitful discussion today in the panels to follow, and also to working together really to take concrete steps together to tackle violence against women and girls more effectively. Thank you for your attention. Thank you, Ambassador Davenport. It is good to hear that you have mentioned the achievements made by the Kosovo institutions so far, and also the fact that you mentioned that it is not only the institutions, that is, again, everybody has to be involved, national, international stakeholders, and the whole society. I'm sure we'll have the chance to discuss this in the next two panels. I've been told that we have more than 100 people following us online, so I also want to welcome them again, and especially some of the mayors that have joined and are following us online, some of the mayors from Kosovo. I give the word now to Ambassador Zunjok, head of the European Union Special Representative in Kosovo. Well, thank you, Reyes. Dear Madam President, dear Prime Minister, dear Deputy Prime Minister, dear Minister, Ambassador, colleagues, ladies and gentlemen. I am really glad to be here today to raise awareness about this important element in the fight against gender-based violence, the economic empowerment. Gender-based violence is widespread, unfortunately, in Kosovo. Domestic violence is still its most prominent form. Cases occur every day. Sadly, even if this year has only started recently, there is already one woman killed by her partner in 2022 in Kosovo. Let me first congratulate the government for the adoption of the National Strategy Against Domestic Violence and Violence Against Women.
The work undertaken by the Office of the Deputy Prime Minister Shala, Coordinator for Domestic Violence, was crucial, and I would like to thank you for that. The inclusion of the rest of the institutions in the interministerial working group, as well as the input of civil society organizations, proved to be very valuable. It is also positive that the commitments made by the Kosovo when including Istanbul Convention in the Constitution are reflected in tangible and measurable actions in the strategy. I am glad that the EU in Kosovo was partner in this endeavor with the Ministry of Justice, the Agency for Gender Equality, and the Assembly Committee for Human Rights, Gender Equality, Missing Person, Victims of Sexual Violence, and Petitions. The strategy tackles, among others, the issue that brings us here today. The economic empowerment of women is at the core of both prevention and fight against domestic and other forms of gender-based violence. It is well known that victims are not able to report violence against them if they depend economically on their partners. Survivors will not have the possibility of starting a new life if they are in a vulnerable socio-economic situation. In Kosovo, the economic empowerment of women is still a challenge. A large number of women do not own property nor benefit from inheritance rights. The traditional model of family prevails. Wives live in the husband's family houses, and women in general are responsible for household work, the care for children, and elderly relatives. Women, even educated, has less employment opportunities. Only 20% of women participate in the labor market in Kosovo. This makes reporting on domestic violence very difficult, as they are uncertain about the situation they might face after. The fight against these phenomena and to break the circle of violence, economic empowerment initiatives are required for the victims. Financial incentives for businesses led by women or that employ women survivors, job subsidies, and employment in public institutions are good tools. On the other side of the coin, the survivors of all forms of gender-based violence are left in a vulnerable situation in which the housing problem is one of the major factors that further exposes them. Although victims have the possibility to be housed in the shelters in many municipalities in Kosovo, another difficult question comes after they decided to leave the shelter. Without a housing option thereafter, the victims may be forced to return back to the perpetrator. In order to prevent the return to the circle of violence, Kosovo needs a national-wide affordable social housing program. There is a legislation in place that ensures the right to adequate housing for all, but its implementation is uneven. The municipalities are responsible for provision of social housing for those in a vulnerable situation, including victims and survivors of gender-based violence. However, the construction of purpose-built social housing is rare, and when it does occur, it is insufficient and mostly inaccessible for the victim of gender-based violence as beneficiaries. I therefore encourage the newly elected mayors, but also re-elected mayors, and I'm glad to see the mayor of Pristina and Jakova here with us, to raise these issues in their political agendas. It is important that to take women victims of violence into account at the time of designing housing, employment, business development, or vocational training policies. On the wider scale, I also call both central and municipal governments to work to combat gender-based violence and ensure the full enjoyment of economic rights for women in Kosovo, such as the right to work and the right to an adequate standard of living. I hope that today's conference will help raise awareness about these issues and that the discussion panels ahead will take stock of the realities of
these victims and recommend the most adequate way forward. Thank you very much, and I'm looking forward for fruitful discussion. Thank you very much, Ambassador. As the previous speakers, you have made the point that there is something that has to be done after the shelter, and the institutions are responsible, and it's good to remind that the municipalities are in charge of taking the first step. Thanks a lot. And I give the word to Minister Hachu. Minister Albulena Hachu. Faleminderit shumë për ftesën, por po ashtu edhe për fjalën në këtë konferencë shumë të rëndësishme për Ministrinë e Drejtësisë, por edhe për Qeverinë e Republikës së Kosovës, e nderuara Presidente Osmani, Kryeministër Kurti, Ambasador Davenport dhe Sunjog, zëvendës Kryeministre, zëvendës Ministre e Drejtësisë, të nderuar kryetarët komunave, Prishtinës dhe Gjakovës, po ashtu përfaqësues të institucioneve, qoftë nga prokuroria, por po ashtu edhe nga strehimoret. Mirë se po e gjejmë njëri tjetrin këtu në këtë konferencë ku po diskutojmë për një çështje jashtëzakonisht të rëndësishme për institucionet tona dhe natyrisht për shoqërinë tonë. Më lejoni t'ju njoftoj që nga momenti që kemi pranuar detyrën si qeveri e re, ne kemi vendosur si prioritet çështjen e adresimit të dhunës në familje, dhunës në baza gjinore dhe dhunës ndaj grave. Dhe në këtë drejtim, ndonë se disa prej këtyre u përmendën, më lejoni që t'i përmend disa prej veprimeve që janë ndërmarrë gjatë gjithë kësaj kohe, pra për brenda kësaj periudhe kohore, prej momentit kur jemi në qeverisje. Së pari, duke pas parasysh që Kjo është një fenomen, një dukuri shumë negative në Republikën e Kosovës. Ne kemi caktuar përveç koordinatorit nacional kundër dhunës në familje, kemi themeluar edhe grupin ndërministror, ku ka përfaqësues të institucioneve, gjitha institucioneve në Republikën e Kosovës për adresimin e këtij fenomeni negativ. Po ashtu kemi punuar në projekt ligjin për ndihmë juridike falas, ku viktimave të dhunës në familje, dhunës në baza gjinore, dhunës ndaj grave, do t'ju sigurohet avokati për çështje penale, por edhe për çështje civile, pavarësisht gjendjes socioekonomike të tyre. Po ashtu, tash së fundi, siç u përmend, është miratuar nga Qeveria e Republikës së Kosovës edhe strategjia nacionale kundër dhunës në familje, për çka lejoni t'ju falenderoj për komentet dhe për ndihmën që na keni dhënë në këtë strategji. Dhe tani puna më e madhe në këtë drejtim është implementimi i saj, në kuptimin që kjo strategji të mos e ketë fatin edhe të sikurse të strategjive të tjera, të cilat ndonë se kanë qenë shumë ambicioze, shumë të mira të përgatitura, nuk janë realizuar apo nuk janë implementuar në praktik. Por po ashtu si që u përmend edhe nga dy ambasadorët, jemi duke punuar me Komisionin për Drejtat e Njeriut për ligjin për mbrojtje nga dhuna në familje. Gjithashtu jemi në komunikim me Ministrinë e Financave, por edhe me strehimoret që ta gjejmë zgjidhjen për mbështetjen financiare për strehimoret, sepse mbështetja aktuale që jepet strehimoreve është e pamjaftueshme në qëllimin që ato me i krye detyrat dhe përgjegjësitë që kanë, por po ashtu në shfrytëzoj rastin që edhe kryetarët e komunave sot, qoftë ai i Prishtinës, por edhe ai i Gjakovës, që t'japin kontributin e tyre si komuna për strehimoret në komunat përkatëse. E drejta për banim është drejtë themelore e njeriut, të mbrojtur me shumë konventa ndërkombëtare. Edhe Kosova e njeh këtë drejtë dhe për këtë qëllim janë nxjerrë edhe ligje, por edhe akte në ligjore. Dhe ligji i fundit lidhur me banimin social është miratuar para 10 vitesh dhe i njëjti autorizon komunat e Kosovës që t'i ndihmojnë familje që kanë nevojë për banim të përkohshëm e që vetë nuk kanë mundësi financiare që ta përballojnë tregun e banimit. Këto familje mund të jenë familje qoftë që kanë probleme socioekonomike, nënat vetushqyse, por po ashtu edhe viktimat e dhunës në familje. Sidomos në këto kohë të pandemisë, ndihma për banim social është më se e nevojshme dhe natyrisht që sidomos këtu kanë probleme gratë të cilat nuk kanë një vend pune dhe natyrisht që ato detyrohen që t'i kthehen familjeve ku aty janë edhe dhunusit. Nga vitin vit, numri rasteve dhunës në familje dhe dhunës në baza gjinore është në rritje.
Të dhënat e vitit 2021 sa i përket dhunës në familje dhe dhunës në baza gjinore janë alarmante, e përmendi edhe presidentja Osmani që vetëm në vitin 2021 kemi rreth 2500 raste të cilat janë raportuar, nga cilat 7 përfunduan me fatalitet, e mbi 600 viktimat dhunës në familje kanë kërkuar strehim. Nga ky numër i lartë i raportimit, 90% janë gra e vajza, ndërsa anamneza socioekonomike e tyre janë se këto janë gra të cilat janë të papuna dhe që nuk kanë mbështetje institucionale. Paraqitja e dhunës në baza gjinore është reflektim se ka shumë punë për të bërë. Pandemia i ka dhënë kahje të ndryshme botës, numri i vendeve të punës që i mbajnë gratë është shumë i vogël, prandaj edhe fuqizimi socioekonomik është element me rëndësi duke kuptuar autonominë dhe mundësinë për t'u larguar nga ambienti i dhunës, në të kundërtën në mungesë të rrugës alternative, ato kthehen në ambientet e dhunës. Kryeministri Kurti përmendi zotimet e qeverisë që kemi para vetës, që janë synimet tona, por që do t'jetësohen, i përmendi edhe gjitha veprime që i kemi ndërmarrë gjatë gjithë kësaj periudhe kohore, mirë po natyrisht kemi edhe shumë punë për të bërë, e natyrisht si Ministre e Drejtësisë shpreh zotimet e mia që do të punojmë në këtë drejtim derisa të kemi një gjendje shumë të mirë për vajzat dhe gratë në Republikën e Kosovës. Faleminderit. Thank you very much, Minister Hadju. We are now finishing this part of our conference. I want to thank you anyway for all the efforts that your ministry is doing, and you are right, and it was always welcoming to see that the fight against domestic violence was one of the priorities of your ministry, so keep on going. I want to thank you, Madam President and Prime Minister Kurti, for finding the time, and we say goodbye to you now. For the rest of the distinguished guests, you are welcome to stay with us for the 2 panels. And again, thank you very much, and we will let you know about our discussions.
gender-based violence victims is addressed in that strategy? What has changed, how it is covered in the strategy, how it will work in the next 4 years? Përshëndetje Agnieszka, përshëndetje të gjithëve, juve që jeni prezent dhe tjerët që po na ndiqni online. Realisht kënaqësi të marr pjesë në këtë diskutim ditën e sotme. Mbi një temë e cila është një rëndësie të veçantë dhe e cila realisht e kërkon angazhimin e të gjithë aktorëve të mundshëm. Si aktorët vendor, ashtu edhe partnerëve ndërkombëtar, të cilët i kemi mbështetje të përhershme në këto nisma. Në fakt, strategjia është hartuar, bazuar në programin qeverisës. Ka qenë një nga premtimet ose parashikimet në këtë mandat qeverisës që të hartohet strategjia në fjalë dhe në cilësinë e koordinatorit kombëtar për mbrojtjen nga dhuna në familje, kam angazhuar dhe kam përdorur realisht kam mbledhur së bashku të gjithë aktorët të cilët përfaqësojnë institucionet përgjegjëse për përgjigje ndaj dhunës në familje, në kuadër të grupit koordinues ndërministror për mbrojtjen nga dhuna në familje, së bashku edhe me partnerët ndërkombëtar dhe kemi arritur që të finalizojmë një dokument i cili në mendimin tim është ambicioz, por në anën tjetër është edhe konkret, sepse jemi munduar dhe prandaj edhe kemi pasur aq shumë diskutime me njëri tjetrin që të arrijmë në një dokument i cili do të reflektoj pikpamjen e përgjithshme lidhur me zgjidhjet të cilat mund t'i japim këtij fenomeni, i cili është shqetësues për gjithë secilin prej nesh. Miratimi i strategjisë na hap rrugë që të jetësojmë aktivitetet të cilat i kemi parashikuar në strategji. Janë mbi 100 aktivitete të cilat prekin në 4 shtylla të objektivave strategjik që janë parashikuar në strategji, të fokusuar në aspektin e parandalimit të dhunës në familje, në aspektin e harmonizimit të praktikave me standardet ndërkombëtare, rritjes dhe fuqizimit të koordinimit ndërinstitucional për përgjigje ndaj dhunës në familje, si dhe fuqizimit të mbjetuarave dhe të mbjetuarve të dhunës në familje. Dhe këtu do doja të theksoja 2 komponentë shumë të rëndësishëm. E para domosdoshmëria për koordinim ndërinstitucional më të mirë, në mënyrë që të sigurohet një përgjigje më e drejtë ka shi rasteve të dhunës në familje, por edhe një trajtim më i drejtë dhe ndihmë më e mirë për sa i takon të mbjetuarave të dhunës në familje. Dhe në anën tjetër, masave konkrete që kanë të bëjnë, që kanë përqendër viktimën të mbjetuarin e dhunës në familje dhe synojnë fuqizimin e tij dhe saj. Në këtë aspekt, janë rreth 10 aktivitete të cilat mbaten si përgjegjësi e institucioneve të ndryshme vendore, disa në kuadër të Ministrisë së Drejtësisë, një ka Agjencia për Barazi Gjinore, Ministria e Financës, Ministria për Administrim Publik, dhe në këtë aspekt synohet që të jepet një mundësi fuqizimi, një mundësi mbështetjeje të mbjetuarës së dhunës në familje. Për sa i takon Ministrisë së Drejtësisë, nga ne pritet që të krijojmë një databazë me të dhënat e të mbjetuarve të dhunës në familje. Ministrja përmendi një statistikë, tha që për vitin 2021 janë rreth 600 raste të cilat të referuara për ndihmë për strehim në strehimore në Republikën e Kosovës. Do të përmbledhim informacionin për sa i takon karakteristikave të veçorive të grave në fjalë, në mënyrë që të identifikojmë se si mund t'i ndihmojmë që qoftë t'i fusim në tregun e punës duke i ndihmuar, duke krijuar një partnership me komunitetin e biznesit në organizatat e tjera, apo edhe t'i ndihmojmë përmes granteve të veçanta për të ndërmarrë vetë iniciativa që kanë të bëjnë si përmarrjeje të tyre. So if I could follow on that, in your opinion, what would be the main challenges for women victims of domestic violence to actually be economically empowered, in your opinion? I know that the strategy cannot respond to all the challenges,
But personally, what for you would be the main challenge for those victims? Në fakt, në qoftë se shikojmë edhe trendin në nivel global, përkundër nevojës për rishikim të politikave për sa i takon drejtësisë penale, në rast se dëshirojmë që të kemi një zgjidhje afatgjatë dhe një zgjidhje të qëndrueshme për gratë në fjalë, duhet patjetër që të synojmë pavarësimin ekonomik të tyre. A është një gjë e lehtë për t'u arritur? Është shumë e vështirë, kërkon e para një vullnet për ta bërë një gjë të tillë, vullnetin e kemi në këtë rast. Në anën tjetër kërkon hartim ose parashikim buxhetor për të ofruar një gjë të tillë. Dhe jemi munduar që dhe përmes strategjisë të gjejmë mënyra të cilat do të kenë barë financiare të arsyeshme, që të mund të jetë arsyeshme, por edhe të përdorim mënyra të cilat në mënyrë më kreative do të japim një zgjidhje fenomenit, siç janë partneritetet publiko-private, për shembull, ose parashikimi disa granteve të cilat pastaj do t'i ndihmojnë që të krijojnë një biznes i cili do të jetë i qëndrueshëm me kohën, pa patur nevojë që të kenë investime të vazhdueshme për fuqizim, për mbajtjen e atij trendi të jetës. Thank you so much, Madam Deputy Minister. I would like to pass now to our second guest, Ms. Edi Gosia from the Agency for Gender Equality. Ms. Gosia, the agency published a Kosovo program for gender equality 2020-2024, in which economic empowerment is in the first pillar of this program. If you could tell us so far what has been done when it comes to economic empowerment of women, particularly victims of gender-based violence. Faleminderit Agnieszka, faleminderit për ftesën, edhe fillimisht ju përgëzoj për organizimin e konferencës në fillim vit, sepse zakonisht është muaji nëntorit ai që na mbledh pak më tepër, dhe ky organizim në fillim vit është një fillim i mbar, ta dëshmojmë se do të kemi organizime, takime dhe angazhim maksimal për ta luftuar fenomenin e dhunës ndaj grave gjatë gjithë vitit, dhe nuk do të mbetemi vetëm në data të caktuara. Ashtu si që cekët ju, qeveria e Kosovës e ka miratu programin e Kosovës për barazi gjinore në maj të vitit 2020, dhe një prej shtylla e parë është fuqizimi ekonomik, dhe Agjencia për barazi gjinore gjatë vitit 2021 ka qenë kryesisht e fokusuar pikërisht në fuqizimin ekonomik të grave dhe vajzave si një prej parakushteve, do të thotë, për parandalimin e dhunës ndaj grave. Nëpërmes fondit të rimëkëmbjes ekonomike, do të thotë Agjencisë për barazi gjinore janë dedikuar 1 milion euro, nga të cilat ne kemi mbështet në vlerë prej 207.000 eurove, 273 biznese të vogla të grave, do të thotë që udhëhiqeshin nga një grua ose që punësonin së paku 1 deri në 2 gra. Në anën tjetër kemi mbështetur në vlerë prej 647.000 eurove, 24 organizata jo qeveritare, organizata të grave, që veprojnë, do të thotë, në tërë Kosovën, të cilat kanë punu në ngritjen e kapaciteteve të grave në të bërit biznes, kanë ndarë grante, kanë zhvillu shkatësi të buta, kanë kriju platforma online për shitjen e produkteve të këtyre grave, dhe do të thotë nëpërmes këtyre 24 organizatave jo qeveritare ne kemi targetuar 1296 gra në tërë Kosovën pa dallim etnie, prej të cilave 185 gra përfituan grante për zgjerimin e biznesit, 48 organizata më të vogla jo qeveritare po ashtu përfituan grante, 803 gra dhe vajza janë trajnuar për hapjen e bizneseve të reja dhe shitjen e produkteve online dhe të marketingut, ndërsa 260 gra dhe vajza kanë përfituar shërbime këshilla juridike, iniciativa të fuqizimit ekonomik për të mbjetuarat e dhunës ndaj luftës, shërbime psikologjike si dhe pjesëmarrje në panajire. 3 prej këtyre organizatave jo qeveritare, drejt për drejt do të thotë kanë punu me kategorinë, 2 kategori do të thotë shumë të ndjeshme, me kategorinë e të mbjetuarave të dhunës seksuale gjatë luftës dhe ato të dhunës në familje. Kemi mbështetur strehimorën në Gjilan, OJC Liria, në vlerë prej 12.000 euro, të cilat kanë ofru trajnime për 12 gra dhe po ashtu 5 gra i kanë ndihmu që të inicojnë bizneset e tyre.
Kemi mbështetur Qendrën Kosovare për studime gjinore në vlerë prej 35.000 eurove, e cila ka targetuar dy kategori shumë të ndjeshme, gratë e komunitetit Roma, Ashkali dhe Egjiptas, dhe një grup të nënave vetushqyse, kanë qenë 23 nëna vetushqyse, të cilat po ashtu janë një kategori e ndjeshme, do të thotë potenciale për të qenë viktime dhunës ndaj grave, ku ato kanë përfituar 6 grante, do të thotë për start-up, 12 prej grave kanë përfitu kurse të trajnimit, ndërsa 5 prej tyre kanë përfitu pajisje të ndryshme shtëpiake për iniciativat që ato i punojnë prej shtëpisë, do të thotë produkte të ndryshme ushqimore të cilat i shesin në tregun e Kosovës. Në anën tjetër, një ndihmë e konsiderueshme në vlerë prej 30.000 euro është dedikuar për Medica Gjakovën, që është një organizatë e profilizuar, do të thotë për punë me të mbjetuarat e dhunës seksuale, e cila ka ofru shërbime për 158 gra në total, përfshi do të thotë këtu edhe të mbjetuarat e dhunës seksuale, ku 46 për tyre kanë qenë përfituese të shërbimeve psikosociale, 34 kanë përfitu shërbime shëndetësore, 11 këshilla juridike, 27 kanë përfitu pajisje agrokulturore, 9 prej tyre kanë përfitu pajisje për punim dore dhe një konsiderueshëm kanë përfitu pajisje për përpunimin e frutave. Do të thotë, po ashtu të gjitha këto gra kanë marrë pjesë në trajnime 20 ditore, ndërsa 15 prej tyre kanë pas mentorim për start-up. Do të thotë që jo vetëm që të fillohet një biznes i ri, mirë po edhe të përcillet se si biznesi të qëndrojë në kam të veta dhe të ketë një pavarësi, do të thotë një qëndrueshmëri ekonomike. Agjencia për barazi gjinore, do të thotë edhe në vitin 2018 edhe në vitin 2019, ka mbështet iniciativa të vogla për të mbjetuarat e dhunës ndaj grave, çdoherë do të thotë nëpërmes subvencionimit të organizatave jo qeveritare, po jo me një shumë të konsiderueshme siç ishte kjo e vitit 2021. Thank you so much, Eddie. I would like to pose you the same question that I posed to Madam Deputy Minister. In your opinion, what are the challenges that remain? We, of course, have a strategy, we have the Kosovo Gender Equality Program, but what for you would be this one thing that actually makes it so difficult to address it in the long term, that this reintegration remains one of the biggest issues for the victim actually to even report the case of domestic violence, because we know already that sometimes this is what they are already thinking about. They don't have the job employment, job offer, they don't have somebody to stay with their children if they go to work. So what is missing in this fourth part, in this fourth pillar, to make it a whole circle that we do not see the case we had in our animation, that the victim unfortunately has to go back to the perpetrator? Unë nuk do të përsëris gjithë ato që ka thanë para folësit e mi, sepse gjithë ato që ka thanë i thanë me vend, pavarësia ekonomike është parakusht për ta luftuar dhunën ndaj grave dhe çështja e banimit social me të vërtetë është një problem, do të thotë i konsiderueshëm, po ne duhet ta kemi parasysh se jo të gjitha komunat e Kosovës kanë kapacitete dhe mundësi për të ndërtuar banim social. Mirë po, çka është e rëndësishme, fillimisht është e rëndësishme që të vendoset bashkëpunimi ndërkomunal mes komunave, që komunat të cilat nuk kanë mundësi, do të thotë, ndoshta të kenë strehimore të vet, fillimisht ti mbështesin strehimore të cilat tani më janë funksionale. Ne për shembull kemi shumë raste kur strehimoret përkujdesen, për shembull strehimorja e Gjakovës, strehimorja e Prishtinës, përkujdesen për viktimat të dhunës, të cilat nuk janë, do të thotë, nga komuna ku ato jetojnë, po vijnë nga komunat e tjera, kështu që fillimisht komunat duhet të participojnë në nivel regional për gjithë ato strehimore tani më që janë ekzistuese. Çështja e punësimit të grave është një problematik e cila na përcjell ndër vite, ka arsyet e veta. Kosova do të thotë ka një periudhë të tranzicionit shumë të gjatë për shkak të faktorëve të ndryshëm historik dhe politik, do të thotë ne nuk kemi investime aq të mëdha që të hapën vendet e reja të punës, dhe ato vendet e punës të cilat tani më ekzistojnë janë kryesisht të vendosura në qytete të mëdha dhe gratë e kanë
shumë të vështirë do të udhtojnë, edhe nëse ne arrim t'ja u gjejmë një vend të punës, spaku këtë e kemi për eksperiencës së strehimoreve, do thotë edhe kur strehimoret kanë lobuar gjatë vendi punës ka qenë shumë e vështirë për gratë të udhtojnë prej zonave të thella rurale në qendra të mëdha të punësohen, kështu që çështja e transportit është diçka që mbetet problematike dhe duhet të zgjedhet nga niveli komunal, duhet të vendoset një bashkëpunim ndërkomunal edhe për ta zgjidhur çështjen e transportit, edhe për t'i mbështetur strehimoret, mirë po kemi shembuj të mirë dhe sot për shembull komuna Gjakovës ka një shembull shumë të suksesshëm, do thotë ku edhe në rastet kur nuk ka banim social, atër komuna mund të subvencionoj pagesën e qiras për të mbjetuarën e dhunës, do të thotë për një objekt ku ajo do ta vendoset me familjen e saj. Për shembull, komuna e Fushkosovës në vitin 2021 ka mbuluar shpenzimet për 10 gra, do të thotë të mbjetuara të dhunës në familje ka mbuluar shpenzimet e qiras. Kështu që është momenti që ta kuptojmë, do të thotë se duhet të ketë një komunikim ndërkomunal dhe nuk bie bara e përkujdesjes për viktimat vetëm në nivelin qendror, po aq barë ka dhe niveli lokal, dhe këtu besoj që edhe asociacioni i komunave nëpërmes grantit të performancës së komunave mund të sjellë, do të thotë, një shembull pozitiv ku do të sigurohet qiraja aty ku nuk ka banim social. Kryetari i komunës së Prishtinës më duket është në panel më vonë ose u largua, nuk e di, mirë po Prishtina si një prej qendrave më të mëdha, e cila është duke u ballafaquar ndër vite me çështjen e legalizimit të banesave, mund të lehtësisht mund të ndërmarrë masa afirmative dhe t'ju ofrojnë mundësinë të gjithë atyre ndërtuesve, të cilët nuk i kanë legalizuar banesat, që një pjesë të banesave të tyre ta dedikojnë, do të thotë, për banim social, në mënyrë që të përkujdesen kategoritë më të ndjeshme të shoqërisë. Do thotë, këto janë praktika që janë përdorur kudo në botë, mirë po me të vërtetë duhet të ketë vullnet dhe duhet të vendoset si prioritet. Kjo është, besoj që një prej faktorëve kyç që të na vendos, do thotë, televizin përpara si makineri. Thank you so much, Eti. I would like now to move to our guest joining us online. To Ms. Lulieta Aviu, are you here with us? I think yes, do we hear you? Yes, yes. Hello. Can you hear me? Yes. Hi. Welcome, Lulieta. Thank you for joining us. Hi, everybody. I'm very pleased to be here. I'm sorry I couldn't join you live. I'm isolated, so I had to take care for your help. And I'm here, so I would love to meet you personally, but next time. I hope there will be a lot of occasions. So I will just go directly to the question. The NGO that you funded and you are director of, NGO Inject, has published a report titled Economic Violence Breaches the Fundamental Human Rights to Property. In the context of today's discussion about economic empowerment of victims of domestic violence, could you tell us more about the concept of economic violence? Yes, sure. Thank you once again. I will switch to English. Përshëndetje të gjithëve, të pranishmëve që jeni sot këtu. Jam e lumtur që po marr pjesë në këtë konferencë ku po diskutohet për tema të cilat kanë qenë të rëndësishme edhe për themelimin e injektit, sidomos për temën e dhunës ekonomike edhe qasjes në pronë. Jam shumë e lumtur që këto tema tani po diskutohen në një nivel kaq të rëndësishëm. Do të thotë që janë në një agjendë kogja lartë, agjendë sociale kogja lartë në diskutim. Si Inject ne jemi fokusuar në qasje në pronë, për shkak se mendojmë se qasja në pronë e mundson lirinë edhe pavarësinë e gruas, siç u tha edhe nga folësit më herët. Fuqizimi ekonomik që sot po përmendet këtu është një term pozitiv, i cili nënkupton të trajnimin dhe avancimin e mëtejnë të personit ose të grave të mbjetuara të dhunës në familje. Ne si Inject natyrisht synojmë të arrijmë edhe deri në atë pikë, mirë po e kemi parë situatën reale siç e kemi në Kosovë dhe mendojmë se duhet bëhet dallimi mes fuqizimit ekonomik dhe abuzimit ekonomik. Fatkeqësisht ne si shoqëri dështojmë që në institucionet tona të mbrohen gratë nga abuzimi ekonomik. Abuzimi ekonomik edhe në rastin e qasjes në pronë, edhe në të mirat ekonomike, i cili ndodh
do të thotë jo vetëm nga abuzuesi, mirë po si bashkëveprues në këtë gjendje duhet të tregojmë se janë edhe institucionet shpeshherë dhe gjyqësori, fatkeqësisht. Kjo është një situatë e cila duhet të ndryshojë. Nëse ne dëshirojmë të fuqizojmë gratë, atëherë duhet të fillojmë aty që mbrojmë atë që veç se e kanë fillimisht të thotë. Pastaj të shohim që ti avancojmë edhe tutje me fuqizim ekonomik. Problematika qëndron atë se ka një neglizhencë institucionale shumë të madhe ndaj diskriminimit gjinor që ndodh në institucione. Do të thotë ndaj një drejtësie selektive e cila ndodh në gjyqësor shpeshherë. Ne si injekt kemi dalë shpesh me hullumtime, të cilat e kemi bazuar në vendime gjyqësore në lidhje me alimentacionin, me qasjen në pronë e tje, do të thotë çështje të cilat e prekin jetën e grave. Dhe kemi parë se aty në ato vendime gjyqësore shpeshherë shkelet në fakt edhe vetë dispozita ligjore edhe pastaj nuk ka ndonjë mekanizëm i cili do të kishte mbikëqyr këto vendime gjyqësore. Problematika e abuzimit ekonomik gjatë martesës, por edhe gjatë procedurave, edhe bashkëveprimi i gjyqësorit edhe prokurorive, për shkak edhe të neglizhencës tyre në këtë abuzim ekonomik, i shpihen gratë ose ka për pasojë që ato të varfërohen. Ne flasim për një feminizim të varfërisë në këtë rast, do të thotë feminization of poverty, që i bjen që për shkak të diskriminimit strukturor, do të thotë nga ana institucioneve, gratë të mos kenë qasjen në të drejtat e tyre dhe të varfërohen. Kjo natyrisht se i sjell ato në gjendjen që ato të kenë nevojë për një banim social. Mirë po nëse ne nuk e adresojmë problematikën e zgjedhjes dhe implementimit të drejtë të ligjeve i cili do ta siguronte qasjen në pronën e tyre që ju takon, atëherë shumica e grave të mbjetuara të dhunës do të kenë nevojë për banim social. Me që nga vendime gjyqësore të dala, nga institucionet tona, grave ju takon thuajse asgjë, nga pasuria përbashkët dhe nga prona bashkëshortore. Kjo është një problematik shumë e madhe e cila do të ngarkonte jashtëzakonisht shumë edhe buxhetin e Kosovës. Do të thotë ne, për shkak të dështimit ton, në gjyqësor jemi duke krijuar familje të cilat do të jenë të varura nga skemat sociale dhe banimi social. Kështu që mendoj se duhet të fillojmë aty, ku me të vërtetë është edhe problematika kyçe sipas mendimit tim, e që është gjyqësori. Për këtë duhet natyrisht të fillojë edhe të implementohen ligjet e drejtë. Të dalë tani te pjesa e dhunës ekonomike që Anjeshka pyeti më herët, sepse kjo është edhe problematika kyçe. Dhuna ekonomike si term ka qenë inkuadruar në ligjin për mbrojtje nga dhuna, por fatkeqësisht vetëm si term i thjesht dhe jo i definuar si duhet në veprimet inkriminuese. Për atë arsye në vitin 2018 ne si injekt e kemi kërkuar nga Komisioni për të Drejtat e Njerit ndryshimin e këtij ligji. Edhe ky tani është duke u hartuar dhe jam shumë e lumtur që kjo po ndodh dhe po bëhet realitet. Në draftin e ndryshimit të këtij ligji, fatkeqësisht unë kam parë se nuk ka përputhje me legjislacionet e vendeve tjera. Ne si injekti kemi dërguar propozimet tona me shkrim, të cilat janë bazuar në legjislacionet sa i përket kësaj tematike në vendet e tjera të botës, siç janë në Queens ose në Tasmanita, Australis ose Indi dhe Angli, dhe kemi bërë një përmbledhje që i përshtatet edhe realitetit tonë kosovar dhe që do ta parandalonte abuzimin ekonomik të grave. Dhuna ekonomike, sipas asaj që ne kemi kërkuar, është mohimi i qasjes në të drejtën e barabartë në resurset e përbashkëta bashkëshortore, që nënkupton që aty përfshihet edhe fshehja e pasurisë bashkëshortore, mohimi i qasjes në shërbime mjekësore, shkollim apo punësim, tjetërsimi i pasurisë së përbashkët gjatë martesës apo gjatë bashkëjetesës apo edhe pas përfundimit të saj,
shpenzimi i mjeteve financiare të familjes pa marrëveshje me bashkëshortin tjetër, mos përmbushja e detyrimeve të mbajtjes financiare, ndryshimi i qëllimshëm i të ardhurave gjatë procedurave gjyqësore, apo edhe forma të tjera të presionit me qëllim të mbajtjes së një personi për brenda një marrëdhënieje familjare në pozitë të varur ekonomike. Ne shpresojmë që kjo do të inkuadrohet kështu siç e kemi kërkuar edhe në versionin e ligjit i cili do të jetë version final. Dhe jemi shumë të lumtur me bashkëpunimin që e kemi me Komisionin edhe me Agjencinë të Barazimit gjinore. I'm sorry to interrupt you now, because we are slowly running out of time and we still have one more guest. And I think that the description of economic violence that you finished with, it's a very good platform to move to our next topic. We will still have probably some questions from the public, so please stay with us. And I'm sure that we will have to organize a follow-up to this conference because this topic cannot be covered in 1 or 2 hours. I would like to connect with our last guest in this panel, Ms. Agata Szepolska from the European Institute for Gender Equality. Ms. Szepolska, when we are discussing most of the time how costly it is to actually assist a victim of domestic violence, victim of gender-based violence, but we rarely talk about how much it costs if we do not do that. I would like to refer to the report that was published by the European Institute for Gender Equality, specifically on that issue, on the cost of gender-based violence for the European Union. And I hope that you could give us a bit of perspective, what it actually means, what is calculated as a cost of gender-based violence. Yes, and maybe we'll start with that topic, and let's see if we will have time to develop more. Ms. Szepolska, the floor is yours. Thank you very much, Agnieszka. Let me just... thank you very much, Agnieszka, and thank you very much for inviting me, and thank you for your interest in this very important topic. Unfortunately, gender-based violence is a phenomenon that has not been solved yet, and we still see it as one of the most severe and prevalent forms of gender inequality that continues to affect women disproportionately. Just to give you the example of the scale, how significant this phenomenon is, according to the UN estimations, globally speaking, more than 730 million of women have at some point of their life experienced intimate partner violence or non-sexual violence in their life. The situation in the EU is also deeply concerning. According to the Frost survey, it is estimated that 13 million of women in the EU have experienced physical violence or almost 4 million of women have been sexually assaulted in the course of 12 months before the survey interviews. And all these women suffer both short and long-term consequences. Just to name the few long-term consequences, for example, 50% of women experience anxiety or feel vulnerable after sexual assault. Almost 40% lose their self-confidence or experience depression or panic attack. And unfortunately, the story doesn't end here, because we see that violence can also have economic impact on victims' life. We see it, for example, as a loss of income, or, for example, as a loss of income, or when women are taking some time off the job in order to recover from the injuries. This is not our first attempt to estimate the costs of gender-based violence. In 2014, the European Institute for Gender Equality has conducted a study in order to explore what are the methodological options to provide these kind of estimates. And 8 years ago, our project focused on
analyzing several studies from Europe, from North America, from Australia, and also assessing the accessibility of the data that would be needed to deliver this kind of estimate. After careful considerations, the study recommends that the best way to provide an estimate of gender-based violence in the European Union is to develop a UK-based case study and then extrapolate the results to the EU member states. And this is something that we did last year when we launched another study in order to update the estimations from 2014. Our study measured three main categories of costs related to the gender-based violence, and that would be lost economic output, costs of public services, and physical and emotional impact on the victim. Just to briefly describe what are these categories. Lost economic output is the impact on victims' ability to perform work that can be seen, that can be observed both in the victim's productivity on the job, but also in time taken off the job when, for example, victim needs some time to recover from the injuries. Cost of public services is rather a broad category and focuses and entails costs, for example, like health services, which are absolutely necessary to treat the physical and mental harms which were incurred by the violence. Personal costs, because we also know that sometimes violence forces women to move from one city to another or to set up a new home. We have also focused on measuring the cost of criminal and civil justice systems, because we know that violence, this is not only investigation and prosecution and sentencing, but also many different marital or family proceedings that can be instigated. Another category of costs relates to the costs incurred with regard to the legal help, and here we have two subcategories, meaning self-funded costs and also costs that were covered by public means. And two last subcategories of these costs are housing aid, which have been already brought up quite often today, child protection welfare, and specialist services, which relates to provision of shelters or other safe spaces for women fleeing violence. The last category of cost is physical emotional impact of gender-based and intimate partner violence, which accounts for reduction in quality of life of a victim as a consequence of violence. And these costs are estimated by multiplying unit costs adjusted to the 2019 prices and then multiplied by the incident of crime for each crime category. So as we can see, as a second step, all these costs were extrapolated to give us the estimate for the EU. And the results of our study are shocking, because estimated cost of gender-based violence for the EU is close to 366 billion euros. As for the intimate partner violence, this number is close to 174 billion euros. And of course, most of these costs relate to women experience, because women are much more often the victims of both gender-based violence and intimate partner violence. What we have also found, and what was very surprising for us, is actually that these costs are around 30% higher than they were 8 years ago. So this is the estimate that gives us the how grave are the consequences of gender-based violence, and what are the consequences of inaction. Thank you so much, Agata. I think that it would be good to leave this panel with this food for thought, actually, with the numbers that you have just mentioned. I'm looking a bit at our clock, and if you don't mind, we will slowly move to the second panel.
We are collecting the questions for the panelists in the meantime, so if we have time at the end of the second panel, we will start also posing those questions. For now, I would like to thank a lot to our guests in the studio and our guests joining us online. Thank you so much. And as I say, it is actually shocking to hear these numbers. I also would like to refer our participants to the website, because this report can be found and it's public, and I think it provides some very shocking data, but it's good to be aware of that data. Thank you so much. We will now make a 5-minute break, so just very, very quick break for coffee. We will in the meantime set up the stage for the second panel, so please do not leave us. Thank you so much.
not, is there. Do you want me to change? No. Okay, even if many people now in the room have gone, we owe to our guests that are still following us online. So little by little we are starting this second panel. We are going to be very efficient since this is the last panel of the day. First of all, I want to thank you for your patience and for being here with us and resisting until the last panel. I said that we're going to be efficient. I'm not going to let you talk a lot. I think it would be better for everybody. I give you 5 minutes and then we maybe have a little bit of time for discussing. We're very lucky to have here today with us 2 persons, not only 1 but 2 from Jakova, who has been mentioned several times today as maybe an example of best or good practices. So we have with us Mr. Ardian Gini, the mayor of Jakova, and we have also Erblina Dinarama, manager of the Shelter for Victims of Domestic Violence in Jakova, so thanks for being there. And then we have 2 colleagues, colleagues of us in the EU, because among others they also implement some of the European Union projects here in Kosovo, but they have their own organizations and their own identity, and we are very thankful also that they could be here with us. Durim Gashi, project manager of Save the Children in Kosovo, and Vesa Reznici Palaska, gender advisor for the UNDP in Kosovo. We then start, and I give the word to you, Mayor, 5 minutes. Can you maybe tell us what are the main challenges and best practices related to the access to social housing for survivors in your municipality? Faleminderit shumë, faleminderit gjithëve. Është kënaqësi me qenë këtu, jo vetëm se duhet me thonë, por me të vërtetë është kënaqësi me qenë këtu. Një dhe në kohë kom qartë që disa minuta ma shumë janë te i kalu dhe po provoj me qenë ma i shpejt. Tani, po besoj që sikur në gjitha komunat e Kosovës, sikur një pjesë dhe ma gjonë ndoshta të Ballkanit, ashtu dhe në Gjakovë, çështjet që kanë bëjnë me barazin gjinore, me dhunën në familje, dhunën kundër grave, janë evidente, janë prezente, në masë, seriozisht duhet me thonë të pa tolerueshme. Pse ndodhë kështu, disa fjali për i thomë, cilat janë bindjet e mia, duke kuptu që ndodhë në gjithë botën, po pse kemi këtë theksim, është se në vitet e fundit, posaçërisht në dekadat e fundit, ka pas një zgjim të jashtëzakonshëm të shumë grave, cilat e kanë nisë një proces të emancipimit të gjithëve, edhe të burrave edhe të grave, edhe zakonisht ndodh që kur një kategori e njerëzve, ose edhe kur një pjesë e shoqënisë, ose edhe një popull, shpesh ndodh, është i shtypun, dhuna është shumë e rrallë kur ata njerëz nuk ngriten kundër dhunës. Kjo është e rrallë. Mirë po kur njerëzit fillojnë më ngrit kundër dhunës, ndodh që dhunuesit fillojnë mos me pranu një situatë tillë. Edhe tani thuhet që numri i rasteve është më i madh për shkak se gratë po e paraqesin ose po lajmërojnë dhunën. Unë besoj që janë të dyja. Edhe po lajmërojnë dhunën, po edhe është rrit dhuna, fatkeqësisht. Tash çfarë na duhet në shoqërinë tonë është me qenë se është kjo në thojza, po i them, kryengritje plotësisht e drejtë e grave, po dhe një numrit madh të burrave, këtë betejë nuk guxon kursesi me humb shoqënia jonë, edhe cila është mënyra për me humb betejën është nëse akomodohemi edhe mendojmë që po bëjmë mjaft. Kur i thash këto fjalë, po du me tregu që absolutisht nuk ka vend as për Gjakovën, për kurfar mburje ose krekosje, edhe pse sipas gjitha raporteve prim në krahasim me komuna tjera në adresimin e çështjeve të cilat sot po i përmendim, prapse nuk është mjaftueshëm, edhe unë nuk kam marrë para jush për me tregu aq shumë se sa është bën Gjakovë, për shkak se duhet edhe më shumë. Sidoqoftë, prapse duhet me i përmend disa shifra për më tepër për me i falendëru
shumë organizata, jo vetëm të grave, por organizata ndërkombëtare, shumë iniciativa vendore, të cilat jashtëzakonisht shumë e kanë ndihmu komunën e Gjakovës për me i shënu disa suksese në këtë drejtim. Fillimisht duhet në panel me falenderu Erblinën, pavarësisht që komuna e ka nënshkruar një memorandum të mirëkuptimit, ministrja kërkoi që me ndihmu, ne po ndihmojmë, nuk duhet me tregu. Është viti i tretë si vjet që po ndihmojmë, po prapë pavarësisht çka kem bëna, pjesa dërmuese e punës edhe bara kryesore i bjen vetë Erblinës edhe kolegëve drejta në shpinë e sigurt dhe i falenderoj sinqerisht për punën që po bëjnë. Në njëjtën kohë prej vitit 2020 deri në 2022 kem vazhdu me i rrit subvencionet e drejt për drejta për gratë në biznes, qofshin start-up, qofshin bizneset vogla. Kemi pas ndihmë të jashtëzakonshme prej organizatave ndryshme ndërkombëtare, prej UN Women, prej Help, prej shumë tjera, gaboj nëse filloj me i përmend gjitha se dikon ko me haru. Po gjitha ata që kanë punu me komunën e Gjakovës, publikisht i falenderoj për shkak se e kanë bo një impact seriozisht të mirë. Çështje tjetër që ne duhet me përmend janë po aspektet e drejt për drejta të ndikimit në zbutjen e problemit dhunës familje edhe të barazisë gjinore. E përmenda marrëveshjen me shpinë e sigurt, kemi bo buxhetim përmes granteve specifike për gra, edhe pse edhe te grantet e përgjithshme ka përfituese gra. Tani këtë vit kemi planifikuar dhe ndërtimin e objekteve të banimit social, cilat pothuajse në të gjitha rastet më shumë ose diku në 90% ndikojnë te gratë, sidomos te gratë vetë ushqyese, për shkak se ato bëjnë pjesë në atë kategorinë e personave të cilët kanë nevojë. Do thotë komuna e Gjakovës për herë të parë si vjet buxheton vetë prej buxhetit vetanak në ndërtimin e objekteve të banimit social. Fatkeqësisht ka rastis që dy objektet e fundit të banimit social në komunën e Gjakovës janë ndërtuar në vitin 2006, kur kam qenë ministër. Edhe më kujtohet ajo kohë dhe vendimi që është marrë, nuk kanë qenë të mjaftueshme dhe dojmë me vazhdu për çdo vit me investu në objektet banimit social. Diçka tjetër që është shumë e rëndësishme është po mbulimi i qerave, me siguri edhe tjerë do të flasin, i mbulojmë qerat sa herë që ato paraqiten si raste të drejt për drejta, nuk kemi vu filtra fare, por i kemi mbulu qerat për gjitha rastet që kanë ardhur si pasojë e dhunës familje ose e dëbimit të grave. Kemi filluar me ndërtimin e qerdheve të fëmijëve, besojmë që ndërtimi i qerdheve të reja, vitin e kaluar kemi ndërtuar 2 qerdhe, edhe ato kanë ndodhur mas 40 viteve. Për 40 vite nuk është ndërtuar qerdhe e re në komunën e Gjakovës. Vitin e kaluar janë ndërtuar 2, si vjet do të ndërtohen edhe 2, po flas vetëm me buxhetin komunal, ndërsa e dim që edhe buxheti nacional ka para pa ndërtimin e qerdheve. Ajo që kisha dashur me nda me ju sot është si një vërejtim i imi, disa mendimet mia që kanë bëjnë drejt për drejto dhe nuk po ju marr shumë kohë, 1 minutë ose 2. Në 3 vitet e fundit komunën e Gjakovës ka pas zhvillim serioz, nuk po them të jashtëzakonshëm, se prap nuk ka martu për lavd ose për krekosje, të biznesit. I kemi diku 6.000 vende të punës të krijuame gjithmonë sipas librave, jo në tregun e zi, në ndërmarrje të mëdha dhe të mesme. Një numër i madh i punësuesve në këto ndërmarrje janë gra. Mirë po, e kemi vrejt që sikur të kishim pas të vendosur sistem të edukimit profesional për fushat profesionale cilat janë kërku në këto ndërmarrje që i kem pa që po vijin, një numër edhe më i madh i grave kishin me pas mundësi me u punësu. Pse kom nxjerr këtë vërejtim? Detyra ime është me pa se çfarë po ndodh me fondet publike, çfarë po ndodh me qytetarët, çfarë po ndodh me gratë, çfarë po ndodh me burrat. Edhe gjithmonë ekziston një dro që një grant prej 3.000, 4.000 ose 5.000 eurove mundet me qenë benefit i përkohshëm, jo benefit afatgjat, për shkak se bizneset që fillojnë me 3.000 ose 4.000 ose 5.000 euro duhet me pas pak fat e shumë angazhim për me mrime mbjetu për një kohë më të gjatë. Përderisa vendet e punës të përhershme ekzistojnë edhe do të ekzistojnë, kështu që komuna e Gjakovës do të kërkoj partner për fillimin e edukimit profesional të shumë grave të cilat duhen me gjetë rrugën e vetë deri te punësimi i përgjithshëm, edhe krit e fundit
A kemi dështu si Kosovë, kur nuk kisha dashur me përdor këtë fjalë, për shkak se jemi herët me dështu, e kjo vjen si pasojë asaj që vonë kemi fillu me u marrë me këtë çështje. Vonë nuk po them si vjet ose vitin e kaluar, po në rrethonat cilat kanë ekzistuar në Evropë, kemi qenë ma vonë, edhe ky nuk quhet dështim, po a duhet shumë më tepër angazhim, patjetër që po, e përmbylla duke falendëruar një numër të madh pa emra, po ne gjithë i dim të grave pionere që e kanë nisë një edukim serioz në këtë drejtim në shoqërinë tonë, për shkak se e dim që kemi gjepa kultural ku është ma zor me deportu, mirë po këto iniciativa, ky insistim i institucioneve nacionale, i organizatave jo qeveritare, i organizatave ndërkombëtare, patjetër që kurse si nuk mund quhet dështim, edhe po besoj që shumë shpejt kemë me pa edhe ma shumë rezultate në këtë drejtim. Edhe një herë faleminderit, edhe më falni nëse e kom zgjatë deri tash. Thank you. No problem. Thank you very much. It was very interesting, and of course, as you said, one of the things you mentioned that is more important is sustainability. We are talking about ways to assist women, but we have to think on the future, not only on the present future. So thanks very much for your intervention. Definitely we learned a lot of what Jakova is doing. With this we follow with Vesa. And I would like to ask you maybe to give us some examples. You know, we are talking about all this women empowerment. We have already said what it means and what it, you know, many of our other speakers have give us their views. But you know, you work here, you work with that, you work with, you know, promoting vocational training, employment of women. Can you tell us a little bit about, you know, the challenges and the achievements? Thank you. Thank you, Reyes. Thank you, Reyes, for having us as UNDP, and thank you for this amazing conference organized by OSCE and the EU office in Kosovo. And I'm really honored to be part of this panel. First, I want to summarize and to give you some examples of UNDP and its work on economic empowerment of victims and survivors. And recently we are implementing a project, humanitarian assistance project, which is funded by EU. And it's a big project and that tackles a lot of components, but two components are linked directly to the economic empowerment of victims and survivors. And one of them is related to the strengthening of the functioning of the municipal coordination mechanisms against domestic violence. So it's a component that tackles the needs of these mechanisms and trying to address capacity building needs among this structure. Another component of the project tackles directly working with women and with women victims of gender-based violence, but also potential victims of gender-based violence, knowing that economic empowerment is also a prevention, right? This component of the project really tackles direct work with women in businesses, and trying to strengthen, build their capacities, but also giving them grants and as a form of tools and equipment. And this is implemented in partnership with UN Women and civil society organizations. And one very good example, which I can share with you, which was implemented by UNDP in the north of Kosovo, is again with the municipal coordination mechanisms, but also with the employment institutions, providing active labor market measures to the victims. So UNDP kind of facilitated this process of cooperation and communication and referral of victims to different active labor market measures. And at the end of the project, a high percent of victims actually got employment, which is quite a success for the project. And this can be utilized and replicated in other municipalities as well. But I would draw attention to approaching economic empowerment from a systems approach. It's very important that when we approach economic empowerment, we don't tackle only economic empowerment. It's very important
to also tackle the factors that kind of impede the economic empowerment of survivors. One of them was already mentioned, was social housing, because we know that survivors, once they get out of the shelter, it's very difficult. They lack property rights, so it's very difficult for them to think about economic empowerment if they don't have a housing solution, right? Then the second one is childcare. We must think, and institutions must design interventions that think about childcare, because the majority of survivors are mothers and they have their children together. So they have to think about the solution as well, childcare solutions for them. And the final one is psychological well-being. It's impossible almost to continue with the economic empowerment if we don't think about her well-being and psychological well-being, because she receives psychological support while she's in shelter. But what about after she gets out? You know, we have to think about continuing to support her in this transition, right, until we reach to her sustainable reintegration. So this is in the name of sustainability. So in all this presentation that I put together for today, I want to draw attention to some of the recommendations that we have derived from our work as UNDP. And one of them is to address economic empowerment in a systems approach, which is being utilized also by UNDP as an approach, and that can be replicated, you know, in all issues, in all areas that we want to tackle. Then it's very important to develop active labor market measures that are specialized for victims. It's very important to have victims of domestic violence, survivors of domestic and gender-based violence as a category, and that gives them access to the specialized services, because they will need these comprehensive approach, right? Then interactive capacity building of institutions. What we do usually is having the separate capacity building for groups of institutions. We have, for example, capacity building for police, we have capacity building for victims advocates, but never together, so that we can see how the system and the chain of services works and where it's not working. It's very important to empower the municipal coordination mechanisms. They are crucial because they are in everyday contact with survivors and the victims. One suggestion is that to enable victims, once they enter the active labor market measures and employment, to enable them to still receive social assistance for longer, so that they can be really economically independent. And last one, manage funding for the economic empowerment. If institutions are not able to manage these funding by themselves, really utilize the CSOs for this purpose. And lastly, let's think about also the perpetrators. Thank you. Thanks very much. Thank you, Vera, for even help us with conclusions and recommendations. Everything you said is very important. I'll take what you and also the mayor mentioned about childcare, about the important issue of how to deal with the children and what to do with them if women need to be getting to the labor market. That's very, very important, and also is important for the children. Thanks a lot. Thanks very much. And with this, we continue with Elbrina. Again, as we said, you are managing one of the shelters, and I think even if we said what's happened after the shelters, it is very important also what's happened during the shelters that can prepare the survivors for this after that we all know is really the key. So if you can again tell us what have been your challenges, or if you can give us some advice on how to continue working with the shelters. Faleminderit Reis, faleminderit për ftesën, është nder dhe kënaqësi me qenë sot pjesë e kësaj konference.
Shtëpia sigurt është strehimore për viktimat e dhunës në familje dhe dhunës në bazë gjinore, konkretisht të nënave me fëmijët e tyre. Dhuna ndaj grave dhe dhuna në familje tashmë në Kosovë është një fenomen serioz. Është shkelje të drejtave të njerëzit dhe diskriminim ndaj grave, e dëshmuar tashmë me numër të madh të viktimave gra me forma të ashpra të dhunës, e që ko pas kohë eskalon edhe me privim të jetës së tyre. Shtëpia e sigurt në Gjakov për vitin 2020 ka strehuar gjithsej 114 raste gra dhe fëmijë. Janë këto raste të referuar nga aktorët kyç të mekanizmave koordinues për mbrojtje nga dhuna në familje dhe dhuna në bazë gjinore të komunës së Gjakovës, Rauvecit dhe Malishevës. Duke qenë se më shumë se gjysma e grave që raportojnë dhunën në Kosovë e që kërkojnë për të izoluar nga dhuna, vinë në strehimore, atëherë ne jemi munduar që këto gra t'i trajtojmë si subjekte me kapacitete dhe burime, dhe jo vetëm si objekte të dhimbjes, por duke i ndihmuar përmes implementimit të projekteve për të cilat ato kanë nevojë. Vlerësimi i nevojave fillon që nga faza e emergjencës për të vazhduar gjatë gjithë rrugës të qëndrimit të saj në strehimore. Është rrugë e gjatë dhe e vështirë, nga si gruaja vjen me një mërëri problemesh si pasojë e dhunës së përjetuar. E për te i kalimin e tyre, jemi munduar herë vetëm e herë me aktorë tjerë t'ju njohim përvojat personale të tyre, t'ju japim zë dhe t'a forcojmë atë për të marrë kontrollin mbi jetën e saj. Kosova tashmë ka hap rrugë për të luftuar këtë fenomen. Ka hartuar ligje, strategji kombëtare dhe planet veprimit, e gjithashtu është nënshkruese e konventave ndërkombëtare, siç është kjo e fundit konventa e Stambollit, e cila krahas të gjitha komponenteve tjera për të mbështetur gratë viktima, kërkon edhe reintegrimin dhe fuqizimin e tyre ekonomik. Banimi social për gratë viktima të dhunës së familje dhe dhunës bazë gjinore luan një rol të rëndësishëm posaçërisht në reintegrimin e grave në shoqëri në përgjithësi. A është bërë mjaftueshëm që në këtë komponent? Mendoj që jo. Shtëpia e sigurt në Gjakov, falëndimes së donatorëve, mbështetjes nga qeveria dhe nga komunat, ka ndërtuar themelet për fuqizimin e grave. Më shumë se 9 vite, strehimorja jonë me ndihmën e Karitasit Austrisë ju ka siguruar grave banim autonom, duke ju paguar qeran dhe komunalit në afat prej 2 vitesh, për të vazhduar pastaj gruaja me forcat e veta dhe në të shumtën e rasteve ja ka dalë. Ky është ndër sukseset më të mëdha që kanë ndikuar në pavarësinë e grave. Një ndimes tjetër për gruan janë edhe banesat sociale të parapara në planet e veprimit nga strategjitë komunale, konkretisht nga komuna e Gjakovës, e cila ka filluar që nga viti 2015-16. Plan ky që parashet që brenda vitit komuna të ndajnë nga 2 banesa sociale për gratë viktima, ose komuna të paguajë qeran për 2 deri në 3 viktima në vit. Komuna e Gjakovës ka filluar këtë praktikë ta jetësoj, dhe tashmë ka raste të tilla që kanë përfituar, por ka dhe pothuajse çdo vit pagesa për qera të grave viktima. Në vitin 2017, nga komuna e Gjakovës janë siguruar 2 banesa sociale për 2 gra me fëmijët e tyre, ndërsa me banesa me qera kanë përfituar po ashtu edhe 2 gra bashkë me fëmijët e tyre. Ndërsa banimi në vitin 2017 që është siguruar nga strehimoria janë 2 gra dhe 4 fëmijë të tyre. Në vitin 2018, po ashtu komuna e Gjakovës ka ndarë 2 banesa sociale për 2 gra bashkë me fëmijët e tyre, një nën ka paguar qeran me fëmijët e tyre, kuptohet, dhe ndërsa 4 gra kanë përfituar banim me qeran nga vetë strehimoria në bazë të projekteve që i kemi zbatuar nga donatorë të ndryshëm. Ndërsa në vitin 2019, banesa me qeran... Brina, maybe it's okay. I mean, we don't need to know exactly every year what the municipality, the shelter did. I think we get a very good message from you that there are ways to do the things, and one of the ways is for sure helping these women when they leave and with all the expenses that they had. More than numbers, maybe if you can tell us also, what do you think it is really what they need personally also when they leave the shelter, not only while they are in the shelter, but when they leave the shelter, in order to also reestablish and recover their life? Normalisht që në qoftë se dëshirojmë që një grua të reintegrohet në shoqëri, qëndrimi në strehimore duhet të jetë më i gjatë.
sepse për 6 muaj të qëndrimit të strehimores ti nuk mund ta fuqizosh dhe ta reintegrosh një viktim. Për atë qëndrimi e viktimat zakonisht në strehimoren e tonë qëndrojnë më gjatë për shkak të pjesës së fuqizimit ekonomik dhe banimit social të siguruar nga komuna së bashku me strehimoren. Fuqizimin ekonomik për vite me radhë shtëpia e sigurt e bën, ne në kohët e strehimores se kemi një furrë buke ku gratë punësohen aty sepse ne kemi përmes furrës së bukës ne i plasojmë produktet në treg dhe po ashtu janë ngrit kapacitetet e tyre edhe në fushën e rrobaçepsisë, në fushën e bletarisë, në fushën e punëdorës e tjerë. Sfida më e madhe e grave që të vazhdojnë pas qëndrimit në strehimore është sigurimi i banesës sociale dhe a do t'ja dal vetë ajo të jetoj me të hyrat të cilat ajo mund t'i siguroj. Shumë gra, ne kemi në komunën e Gjakovës që jetojnë bashkë me fëmijët e tyre në banesa me qira, ja dalin sepse punojnë në shumicën e rasteve se për shkak të nivelit të tyre të ulët të arsimimit, punojnë si pastruese në shtëpi, si kujdestare të moshuarve apo fëmijësh, mirë po që shumë gra bashkë me fëmijët e tyre ja kanë dalë që të vazhdojnë jetën e pavarur bashkë me familjet e tyre. Well, that's really a very good note to know that many of them have been able to recover their lives and that you have helped on that. I was in that bakery and it was very good and it was very interesting to see how it works and how this empower women also to know how to then make a life out of it, and so thanks very much. And with this, our last speaker, Jurim Gashi, thank you very much again for staying here with us, and almost the same question that I have asked all of them. What it is, in your view, the more challenging part of this, what we have called today the economic empowerment of women after the experience gender-based violence? Faleminderit Res, përshëndetje edhe një herë për të gjithë. Fillimisht është kënaqësi të jem pjesë e panelit dhe të diskutojmë një çështje që vazhdon të mbetet e ndihshme për të gjithë ne, edhe në një formë ose tjetër prekemi nga kjo. Për ne si Save the Children, fillimisht vlerësojmë që qasja më adekuate karshi i ofrimit të shërbimeve do të ishte ajo e cila reflekton më së miri ndjenjat, besimet, reflektimet si dhe përshtypjet e pranuesve të shërbimeve apo bartësve të drejtave qytetarëve të këtij vendi. Përderisa lidhur me tematikën e diskutimit të sotëm për strehimin social, ne besojmë që një model i suksesshëm i strehimit social do të ishte ai i cili siguron në thelb një hapësirë të sigurt, të qëndrueshme për viktimat e dhunës me bazë gjinore, e që është e bazuar në komunitet dhe ka mbështetje nga niveli komunal. Kjo e fundi do i bie sikur komuna të siguron të hapësira, objekte si dhe shërbimet esenciale, e gjithashtu edhe subvencionimin e qeras për ato të cilat kalojnë nga strehimoret në strehimin social apo social housing. Kjo do të ishte një model ideal i cili në parim do të siguronte një hyrje dhe një hapësirë personale për të jetuar dhe për të qenë sigurt e cila është e drejtë e secilit çdo kush prej nesh. Lidhur me atë se çka e sfidon gjithë procesin, ne jemi dëshmitar që politikat aktualisht në një formë ose tjetër e determinojnë qëndrueshmërinë dhe sigurinë e shërbimeve të cilat ofrohen për grupet më të cënueshme, e që viktimat e dhunës me bazë gjinore vlerësohet të jenë pjesë e kategorive të grupeve më të cënueshme, pavarësisht krejt kontributit dhënë e duke marrë në konsiderat edhe atë se çka është thënë për gjatë paneleve paraprake gjatë ditës së sotme, vlerësojmë që jemi në një udhë të mirë, nga se shumë hapa janë duke u ndërmarrë karshi këtij fenomeni. Megjithatë, për ne si zyrë është kruciale që fillimisht të bëhet një analizë e thellë e situatës aktuale të dhunës me bazë gjinore, karshi nevojave të komunitetit. E më pas, për adresimin e tyre, organet vendimarëse dhe politikpërse duke përfshirë ato në nivel komunal dhe qendror,
të punojnë bashkarisht në formë gjithë përfshirëse, duke përfshirë në këtë formë edhe vetë grupet e targetuara, të mbijetuarat e dhunës me bazën gjinore, në hartimin e politikave dhe planeve të veprimit, të cilat do adresonin çështjen çka pas përfundimit të pranimit të shërbimeve në strehimore. Për ne si zyrë është shumë e rëndësishme të qëndrojmë pranë parimeve të respektimit të drejtave të gjithëve, duke përfshirë këtu fëmijët që u përmend edhe më herët me fëmijët të cilët janë pjesë e këtij ciklit të zhvillimeve, e që është treguar tashmë që dhuna në familje ndikon dukshëm në zhvillimin e fëmijëve dhe e që rregullon fëmijërinë e hershme, e që implikon nënën e fëmijën gjithashtu. Prandaj ne mbesim të hapur të bashkëpunojmë me organet kompetente, nga se një barë është kogja e tyre, sidomos atyre në nivel komunal, për të hartuar qasjet të cilat më së miri doja adresoni nevojat e komunitetit. Thank you very much. Thanks a lot. I mean, of course, you've mentioned the children, you know that, of course, being from Save the Children, we don't mention them enough. That's for sure. You know, when we talk about these issues, obviously, it is very important. And as you said, whatever it's happened to the mother, it is important for the children, and their development is affected when, you know, the mothers have suffered violence. So, yes, we don't mention them enough. It is very important. Thanks a lot. Thanks very much to all of you in the panel, because I think you have been, at least, you have been very clear, and you have helped us understanding your own role in this. I've been told that we have at least 55 questions for the different panels, so obviously we are not going to be able to address them. I'm happy to see that Deputy Minister Shala is, I'm upgrading you. Deputy Minister Shala is here. We thought you had gone, so we have a question for you, if you are willing to answer. And then we have another question for Julieta, if she is still there. So, question for Deputy Minister Shala from Vevi Mulkiu from Pristina. Do you plan to increase the presence of psychosocial workers in centers for social work, which will provide support based on individual case management? We see that currently Kosovo has lack of social workers and psychologists. Thank you. Very, very good question. Pyetje shumë e mirë dhe me shumë rëndësi, me shumë impact në aspektin e trajtimit të fenomenit të dhunës në familje. Kemi identifikuar si aktivitet në strategji zhvillimin e një studimi fizibiliteti për mundësinë e adaptimit të një praktike të tillë. Do të shikojmë rekomandimet që do të dalin, edhe patjetër kam përshtypjen që do të adresohet si çështje për t'ju dhënë një zgjidhje. Siç edhe e kam përmendur edhe përgjatë hartimit të strategjisë, konsideroj që e kemi të domosdoshme që ta kuptojmë realisht fenomenin, ose t'i kuptojmë edhe dinamikat e ndryshme, të cilat e përcjellin fenomenin në fjalë, dhe t'i ndërmarrim hapat bazuar në studime të mirëfillta për sa i takon situatës në fjalë, po edhe praktikave më të mira që do të na japin zgjidhjen që dëshirojmë. Dhe edhe në këtë aspekt e kemi ndjekur të njëjtën qasje për sa i takon aktivitetit të paraparë në strategji. Thank you very much. It was great that you're here and you could answer that. And we have another question for Julieta, if you are still there. Yes, I'm here. I'm still here, of course. From the service provider. How do you envisage women's rights engagement in the multi-sectoral response to violence against women and domestic violence in Kosovo? What could be the primary role of those CSOs? I think now, no, I switch to Albanian. Okay. Mendoj se çfarë duhet të ofrohet tash prej organizatave shoqërisë civile është sidomos përkrahja me këshillim ligjor
për gra, viktimat, ndjetuarat e dhunës familje, shoqërimi i tyre ndoshta në gjykata, përfaqësimi i tyre në gjykata, edhe sidomos edhe ndihma psikosociale. Sepse siç e dim, shumë nga ato kalojnë nëpër një periudhë shumë të vështirë me një ngarkesë të të madhe financiare, emocionale, etj. Dhe kanë nevojë për mbështetje. Ndërsa nga ana e qeverisë pres dhe shpresoj, natyrisht duke i përgëzuar për strategjinë zëvendës ministrën Shala, ministrën Haxhiu, për strategjinë tani që e kanë përpiluar dhe do ta jetësojnë, por pres që të ketë edhe financim për organizatat të cilat janë të specializuara pikërisht në këto fusha të cilat jemi duke diskutuar. Do të kemi nevojë për organizatat të cilat të ndihmojnë të mbjetuarat e dhunës në familje në për sfidat, sidomos që i kalojnë me abuzim ekonomik financiar, dhunë ekonomike, dhe me këshillim ligjor. Kështu që mendoj që se cila nga organizatat e cilave që ka përvojë këtu, se cila i din natyrisht fushat e tyre të punës dhe se cila do të ndihmojnë, mirë, por për momentin kemi nevojë që mbrojtja e grave në sistem gjyqësor vërtet të përkalojë në këto kohra ku jemi, sepse duhet t'ju sigurojmë të paktën atë që ju takon me ligj. Okay. Thank you very much, Julieta, for being there. Thanks very much to the panel. Thanks, Ambassador Davenport, for being here, and on behalf of the EU for the collaboration and the good collaboration that we had on this organizing this joint event. And I say goodbye to the panel and leave you with my colleague Agnieszka. Thank you so much, Reyes. Thank you so much, dear panelists. As part of the conclusion remarks, I would like to thank all the guest speakers, panelists, and our participants joining online. Unfortunately, we are still living in this weird circumstances, but hopefully soon it will be over, and we really dream about a conference like that with public in the conference room and not joined through Zoom platforms. But in any case, we really appreciate your presence. As part of conclusion remarks, I think it's good to emphasize that it's encouraging to hear that, and that we agree all that addressing gender-based violence in an effective manner cannot be successful if we do not address the part on reintegration. And that means economic empowerment, that means access to social housing. But not only. Few of the guest speakers have mentioned the importance of the child care, the importance of providing the transportation, so that it is more complex issue where all of us should cooperate. It is as much the issue for the public institutions, but also for the private institutions, private sector. It is also in part issue for the international organizations, NGOs. So we are at the beginning of 2022. We have the new strategy. We are having the new draft on social housing. So let this conference be an encouragement for all of us to outreach for these partnerships, to continue working together, and that hopefully we will move forward in a bit more speedy way towards full economic empowerment of gender-based violence victims. As a final point of today's agenda, I would like to play again the animation that we have prepared for you. And in the meantime, once again, I would like to thank all of you to be here with us today. Thank you so much and have a good evening. This is Vera, a survivor of domestic violence. Vera has knocked on all the right doors and followed all the right steps to escape. She reported the abuse to the police, received support from health and social institutions. She requested legal assistance from the Victim Advocate Office and filed a protection order. She found protection in a shelter for victims of domestic violence.
She is safe now. But for how long? Vera cannot stay in the shelter for the rest of her life. So where does she go next? Without income and housing, Vera's only option is to return to the perpetrator and the same violent and life-threatening environment. She will be a victim again. This time, she might not survive.